koha i mori me djel e shoqëri pati të bollshme. Kryeministri Abdulla Hoti bashkë me disa vartës të tij të djelën jam sy dragashit e fshatrave për rreth. Me gjithë se nuk shkoj vetë për pushim, i pari i qeverisu interesua se si po zhvillohet turizmi në këto ande, risa kërkoj që rrugët të regulohen sa më parë. Infrastrukturën e nevojshme dhe kushtet e nevojshme që zhvillohet më mirë turizmi edhe të lecohet jeta e qytetarëve. Dragashi ka dhe një diasporë shumë fuqishme, komuniteteve të ndryshme dhe besoj që kjo rrugë ndihmon në këtë drejtim. Unë kërkoj prej ministrit që të angazhohet që në fatë optimal të përmbyllë kjo projekt. Shefi të ekzekutivit ju dha me njëherë përgjigjet që priste. Ne synojm që këto në një afat rekord të përmbyllën, sikur se kjo rrugë, prandaj të shihni shumë shpejt që do të fillojmë të punojmë edhe pjesë tjera të mbetura, sikur se edhe në lotin e dytë deri në brot. Por vetë banorët e Dragashit duket si janë ngopur me rrugë. Këta kërkojnë nga qeveritarët të fokusohen në fuqizimin e bujqësisë. Të lehen më anash pakës kubetat, asfaltet, ato këto ta ngrem se që tu dhe vetëm ngritjet ekonomis e kemi në, se është një ekonomi e cila nuk kërkon as i vlerat e larta sa që s'mundish për me mund të mi arrit. Për këtë dhe fermerët tjerë në tërë vendin, pati në fakt lajme të mira nga Ministri i Bujqësisë. Kemi rritë subvencionin nga 70 euro për krerë në 85 euro për krerë, ndërsa saj përket therjes, që veç e diskutuam, saj përket therjes së zgjedhjeve në thertore të autorizuara nga UBI, nga 50 euro në 75 euro e kemi rritë subvencionin. Abdulla Hoti u ndal për vizitë dhe tek gastronomët tani se nuk i gjeti fort të përgatitur. E kur edhe burim pira ju pajis me mjetë mbrojtëse, karshi pandemis i shpjegoj krye qeveritarit vështërsit që ky virus i ka sjell fabrikës së tij. Pandemia punët cilat kemi desh me i bon në mars edhe në prill, kur ka më pak punë, në ka shty me i bon tani që nuk në konvenon, po po mundona me adalë. Në se cilin vend që undal Hoti premtoj rimëkëmbje ekonomike gjatë kësaj situate e përkraje për prodhuesit vendorë. Kjo anise në mesin e ministrave e deputetve nuk deshi të flas as për situatën me pandemin e as për çështje tjera politike.